Mirë, jemi rikthyer në këtë pjesë të fundit të ABC Live, drejt për së drejti dhe do të kem në një ditë me Skype kreun e shoqatës së konsumatorit Ervin Rësulli. Ervin, të përshëndes nga studio ABC Live, e di që je duke udhëtuar, po të paktën disa minuta kohë do t'i kesh për ne për këtë ndërhyrje të shkurtër. Në fokus, Ervin, do të kemi çështjen e gripit të shpendëve, sepse duket sikur sipas mendimit dhe atyre se çfarë ke postuar në rrjetet sociale, tjetër gjë mund deklaroj Ministria e Bujqësisë dhe tjetër gjë realisht nga çfarë ndodh në terren. Nisur nga kemi apo nuk kemi raste të tjera të konstatuara të gripit të shpendëve. Mund na sqarosh se për çfarë situatë bëhet fjalë? Në fakt, është një lloj situate e cila nuk i shërben pothuajse askujt, është një situatë në të cilën ne ndeshim një mos rakordim institucional për sa i përket situatës e cila kërkon që gjitha institucionet me veprimet e tyre të jenë në një kordon apo në një zinxhir veprimesh në të cilat sa më parë, sa më herët dhe sa më sigurt mos kemi shpërhapje të gripit shpendëve në ekonomi të tjera, kryesisht në kulat e vezës, të cilat kanë qenë dhe si target i kësaj radhe apo shpendëve të ndryshme të oborrit, të cilat mos kemi më dëmtime ekonomike dhe pse jo pastaj mos krijojmë edhe ato që kemi ndeshur shpesh atë lloj pasigurie te konsumatori, megjithse e theksoj dhe duhet ta theksoj që gripi i shpendëve nuk është e dëmton konsumatorin në aspektin si smundje që transmetohet pasi nuk ka raste të tilla. Ajo që është shumë interesante është se ne dje në orën 4 jemi njoftuar nga një njoftim zyrtar i Ministrisë Bujqësisë e cila thoshte se për sa i përket datës 4 prill nuk ka raste, ndërkohë që një orë më mbrapa Instituti i Sigurisë Ushqimore dhe Veterinarisë publikon një fletë analize e cila del që në flak të Durrësit një kulari tjetër veze është me pranit të gripit shpendëve. Kjo bën që o kemi si thonë mos rakordim, ose Ministria Bujqësisë nuk është në linjë saj, ose institucionet e saj dëvartësisë nuk kanë koordinim me Ministrinë e Bujqësisë dhe gjithë kushtet i thonë e bën atë punën për shtatë vetë. Kjo në fakt ka sjellë një lloj shqetësimi për sa i përket konsumatorit. Ne kemi marrë her pas here njoftime dhe shqetësime në adresë të shoqatës sonë për këtë qëllim, pasi informimi publik, ajo që është kryesorja, ka qenë e munguar dhe cunguar në këtë kohë për vetëm në arsye sepse duke filluar si një rast i dyshim në fillim, pra i mbajtur i fshehtë për 3 javë, dhe pas 3 javësh pastaj u publikua që ishte gripi shpendëve. Pra, në kronologji, situata i ka humbur ato kriteret e besueshmërisë ndaj institucioneve dhe ndaj është edhe një lloj pasigurie për këtë gjë. Ervin, kur flasim për deklaratën e Ministrisë së Bujqësisë, e cila dje konstatoi se nuk ka asnjë rast të gripit shpendëve, ndërkohë nga ana tjetër, pularia në Durrës bëhet fjalë për prezencë të gripit të shpendëve, bëhet fjalë për pulari me numra të konsiderueshëm të pulave, domethënë me mira pula siç ka ndodhur në rastet e fillimit, apo kanë qenë pulari ndoshta të vogla, minimaliste, apo edhe raste oborri të shtëpive zonave për rreth, ka pasur? Atëre, normalisht flasim për dëm deri në 7000 krerë shpend për sa i përket referimit të rastit fundit, pra një pulari e cila është më e vogël në krahasim me të tjera, por që është një numër i konsiderueshëm duke marrë në konsiderat tregun e prodhimtarisë së vezës. Pra duhet ta theksoj që dëmët më të mëdha në këtë periudhë janë bërë tek pulat e vezës dhe jo për pulat e mishit. Po, që ta sqarojmë të. Po, pasi duke marrë në kronologji edhe sëmundjen e cila prek shpendët pothuajse mbi 3 muaj që janë target kryesor, brojleri apo zogjtë e mishit nuk shkojnë në këtë moshë dhe kështu që janë pothuajse të përjashtuar nga kontaminimi nga kjo lloj sëmundje. Dëmi më i madh ka ardhur pularitë e vezës, normalisht ne kemi pasur e cila ngrej një alarm shumë të madh për rastet në Koplik të Shkodrës, e cila dhe aty gjendet një pulari shumë e madhe e cila rrezikon, pra menaxhimi apo keq menaxhimi nga autoriteti kombëtar i veterinarisë, apo nga ISUFI, apo nga ministria në tërësi e cila duhet koordinoj institucionet në varësi, rrezikon që pularitë e vezës në Shqipëri të jenë targeti kryesor dhe më së ndaj të kalojmë në një situatë në të cilën këto të na mungojnë në territorin tonë.
Tani, fatkeqësisht, po ndonjëherë edhe fatmirësisht, se krijon një farë eksperiencë. Në vendin ton, gripi i shpendëve ka qarkulluar edhe më herët. Çka do të thotë që ne kemi një eksperiencë për mënyrën se si duhet ta menaxhojmë, është më e njohur situata, nuk është një fenomen i panjohur dhe nuk dim si të sillemi kundrejt tij. Gripi i shpendëve për sa kohë zgjat dhe si është metoda më e mirë për ta monitoruar në mënyrë që të parandalohen këto vatra që të shpërndahen, të përhapen më tej. Absolutisht, siç e përmendët edhe ju, gripi i shpendëve nuk është rrisi shqiptare, pra ka ndodhur në vende të ndryshme të Evropës, është prezent tashmë në shtetet tona fqinj, është prezent më shumë se një vit në Shqipëri, pra po flasim që vjet në këtë periudhë ne kemi pasur vatra të gripit të shpendëve, ajo që ne na shqetëson sidomos ne si specialistët e terenit apo si mbrojtës të prodhuesve vendor apo konsumatorit, është që plani i masave nga institucionet e varësisë dihet i vakët. Në fakt, situata është e tillë, rritja e apo vënja në karantinë e rasteve pozitive që dalin është një nga masat kryesore në të cilët kontrolli apo menaxhimi i shpendëve të infektuara mos të dalin jashtë kësaj zone dhe mos të përhapin infeksionin në zona të tjera. Ne u përballëm para 3-4 javësh me rast të paprecedent ku një pjesë e pularive i kishin ngroposur vetë pulat pa një inventar dhe pa një prezent shtetërore, çka do të thotë një rast i hapur flagrant, i cili nuk e përjashton dalje në treg të shpendëve të gjalla, e cila ka shërbyer edhe si një lloj vektori për shpërndarjen e infeksionit. Pra, shërbimi veterinar kryesisht apo Ministria e Bujqësisë në këtë rast për ta shfarosur si smundje apo për të mos ta ulur minimale rastet apo prezente. Po, Ervin, i keni në kuadër të dyshimeve se mund të kenë ndodhur diçka e tillë, apo realisht keni fakte që kështu ka ndodhur? Bora, nëse dy pulari ka ngroposur pulat e tyre pa dijenin e institucioneve, të gjitha rastet mere në, pra dyshimi arsyshëm, shërben në të gjitha rastet për të ngritur çfarë do lloj hipoteze. Pra aq kohë sa deri më sot, ne nuk kemi një proces verbal të publikuar apo foto si që publikuan në rastin e pularis së fundit, të cilët u gropos publikisht në prezencë edhe të medias. Pra aq kohë sa nuk kemi informacion se çfarë ka ndodhur këtu, mund ngrihen të gjitha llojet e hipotezave. Normalisht, tani, në jo, nëse mund ta shpjegojmë edhe nga ana ligjore, si funksionon, çdo pulari duhet ketë vetë kapacitetet për t'i groposur në rast të një gripi të mundshëm shpendësh apo të një virusi tjetër që mund të shkaktojë ngordje masive? Apo duhet me patjetër shteti ose ndoshta ministria në bashkëpunim me autoritetet me bashkin, me autoritetet lokale të jenë në bashkëpunim me njëra tjetrën në mënyrë që të krijojnë këto zona ku do të jetë mundur groposja këtyre shpendëve. Atëre, për çfarë do lloj smundje, kur flasim edhe ato që janë pjesë e listës së Ministrisë Bujqësisë, po ato që janë jashtë liste. Sa herë kemi ngordhje masive, prezenca dhe proces verbale i veterinerit apo i shërbimit veterinar duhet jetë e pa diskutueshme. Pra, groposja tyre duhet bëhet në prezencë të specialistit, pra tjetë fakt i tili të i vendarizohet tufat, merë statistikat, merë në dhena, sepse ngordhjet masive, normalisht probabilitet lartë kam që përndajnë gjithë teritorin apo të krijojnë edhe probleme në ekonomi të tjera. Dhe kjo është pjesa shqetësuese në cilat ne kemi një lloj veprimi në cilën nuk është dokumentuar nga ana ligjore, nga ana shtetërore. Po ashtu, sepse kemi raste të shpendëve të oborrit, pra ngordhjet vogla, të cilat shërbimi veterinar pothuajse nuk i merr vesh fare, me drejtën e tyre, sepse edhe kapaciteti i tyre nga ana teknike është e pamundur për të mbuluar gjithë territorin e Shqipërisë. Por në rastet e shpendarive të mëdha apo ekonomive të mëdha, të paktën minimalisht duhet një lloj transparence, pasi ngrehet llojin e tymnajës që ne përmendëm pak më parë, pastaj le dyshim të arsyeshëm për shpërndarje apo krimin e rrugëve apo vektorëve të ndryshëm për infeksionin, i cili normalisht u bëm kaq kohë, të cilët pothuajse që vjet u bëm një vit që pothuajse nuk po e vëmë dot në menaxhim apo s'po e vëmë dot në kontroll. Dhe kjo pastaj sjell ato kostot ekonomike, pastaj në të cilat ne ndeshemi me një kokrvez në vlerën e 400 apo 500 lekë vjetra, mungesën për një periudhë takuar të tregut të mungesës së vezëve, apo frikës konsumatorit, i cili me të drejt është tërhequr një pjesë nga konsumi i mishit pulës, me të drejt, pasi dhe informacioni nga ana e institucionit ministrisë ka qenë i cunguar, por që në të vërtet nuk përbën paktën si specialist veterinar, nuk përbën asnjë lloj rreziku për konsumatorit.
Konsumi i mishit shpendve nuk përbën asnjë lloj rreziku për konsumatorin, e vetme me të vetmen kujdes konsumatori nuk duhet blej shpend të gjalla në tregje, por të drejtohet supermarketeve apo marketeve lagjeve të tyre, të cilat tregtojnë zogj terror. Tani, Ervin, nisru nga fakti se sa çfarë përmasa është ka marrë kjo përhapje e gripit të shpendve, dhe nisru nga situata tek se si po e menaxhon ministria për të mosu përhapur edhe mëtej. Sa besohet se do të zgjasi kjo puna e gripit? Në fakt, në logik, kështu si po veprohet, i bie që ne të jemi edhe një vit tjetër nën efektin apo nën si thonë rezultatet negative. Një vit të plot, pa nuk ka një periudhë caktuar se kur shfaqet gripi i shpendëve? Ok, janë fazat migratore të cilat e nxisin apo shfaqin apo rrisin numrin e rasteve, pasi ky është një grip i cili kryesisht transmetohet apo vektorët kryesor janë shpendët migratorë, dhe kryesisht në periudhën mars, prill apo dhe në periudhën shtator-tetor janë rastet në të cilat pranverë dhe vjesht, më tepër. Pranverë dhe vjesht, kur kemi shtektim të zogjve, në fakt kemi raste më të shtuara dhe kemi problematik më të shtuar, por në fakt nëse infekcioni është prezent brenda nesh, atëherë pavarësisht efektit lëvizjes së zogjve të egër apo shpendëve të ujit, kryesisht ne përsëri do jemi në një problematik. Ajo që më bën mua ngrepi pyetjet më dha është që mosrekordimi institucional apo neglizhenca e ministrisë apo të autoritetit kombëtar të veterinarisë ka sjellë në një situatë tillë në të cilën fatura ekonomike në fakt është shumë e madhe për sa i përket bizneseve që janë prekur. Dhe frika akoma më e madhe subjekteve tjera të cilët mbashtojnë shpend. Kushdo që mund të dojë të investoj në këtë periudhë në biznesin e shpendarisë, duke qenë një situatë e tillë, dashur pa dashur i stopon për të investuar qoftë në kularit e vezës, apo edhe në mishit siç ka pasur raste të cilat investitorët janë tërhequr sepse situata nuk është e qartë, megjithëse nuk i prek. Ne, mua më bëjë qefi që erë pasere dhe thekson faktin që nuk duhet të shqetësojnë qytetarët për vezën apo mishën e pulës, mjafton që të mirë gatuhet. Po. Si Bora, ne kemi pasur kontaktet vazhduara dhe na vinë mesazhe pa fund nga konsumatorët, përsa i përket cilësisë produkteve të mishit edhe të vezës që sot qarkullojnë në Shqipëri. E theksoj edhe njëherë që veza edhe pula e blerë në market, e blerë me një logo, e blerë në marketet e lagjeve, e trajtuar termikisht, pra mos ta ham krudo apo mos ta ham e gjakpo, e trajtuar termikisht mirë, brenda standardeve, apo të paktën temperaturën 70 gradë, apo të marri një zjerje të fortë, siç i themi ne zakonisht, nuk përbën as një loj problemi dhe rreziku. Jo, dakor, të pjesë e sharuam dhe thamë që nuk ka vënd për panikë. Dhe rastet në botë, në të cilat ka pasur njerëz të prekur me gripin e shpendëve, kanë qenë kryesisht personat të cilat kanë manipuluar me shpendët, pra punojësit e pularive. Pra aq kohë sa kemi pothuajse rastet pa përfillshme në botë, pra nuk kemi një numër, unë mendoj që paniku më shumë është i tepërt dhe nuk ndikon pozitivisht qoftë edhe në ekonomi në fakt, me të drejtën. Dëmi që shkakton ky, apo dëmi më i madh është dëmi ekonomik, sepse do përballemi në një periudhë pa vezë. A e kuptoj, mungesë në treg të këtij produkti. Tani, përpos fakti që e sqaruam të pjesën e vezës edhe të mishit pulës, problem shqetësues që mund të jetë me për të ngritur alarmin, ndoshta është kontaminimi që mund të vi si pasojë groposjes e këtyre shpendëve. Dhe nisur nga ajo që ne e folëm më sipër për pjesën ku ti edhe e theksove që në momentin që nuk ka transparencë për gjithë procesin e kryerjes së këtyre kompanive private të groposjes së këtyre shpendëve, për sa kohë nuk kemi një proces verbal, një formular se si ka vijuar kjo procedurë, atëherë na lind dyshimi se mund të ketë probleme me procesin e groposjes. Çka do thotë? Kontaminimi i zonave përreth, i kafshëve që mund të shkojnë në zonën ku janë groposur dhe mund të gërmojnë, nuk e di, po futem në këto detaje, po që janë mundësi që gjithçka mund të ndodhë apo jo, apo edhe kontaminimin e ujrave të puseve, ujrave nuk toksorë që mund të shkojnë rrëdimisht në shtëpitë çdo fshatar të zonës aty. Janë i qëndrojnë këto probleme apo nëse mund t'ia shtoj pyetjes, është më mirë që ne t'i kishim çuar këto shpend të gropozë, këto shpend të ngordhura nëpër fabrikat për punimit? Do ishte më e sigurt kjo metodë? Atëherë, në fakt po i përgjigjem po pyetjes tuaj të fundit dhe për ta shtjelluar pak më vonë, atëherë për ta nisur që nga fillimi,
Në fakt, në ligjin e shërbimit veterinar, qartësisht ligji e qartëson kush duhet t'i miratoj varezat e kazhve, pra janë kryesisht bashkitë e thëngështuja, të cilat në bashkëpunim me shërbimin veterinar miratojnë varezat për kafshët, të cilat nuk shërbejnë vetëm në raste pandemie, po shërbejnë edhe në kohë paqe, pasi her pas here, duke qenë dhe zonë rurale, ka dëmtime të kafshëve për arsye të ndryshme, të cilat duhet të ketë një pikë në të cilat ato të grumullohen, siç e përmendët edhe ju, duhet të jetë një vend i miratuar që të ketë shikohen ujrat nëntoksor, ujrat sipërfaqësor edhe shumë elemente të tjerë, duhet të jetë një vend i cili duhet të jetë i thurur që qenët apo kafshët ndryshme mos të afrohen pranë zonave të tilla për të nxjerr apo për të bërë shpërndarjen e infeksionit në zonat e tjera. Apo edhe kafshë egra, po, se po apo kafshë egra. Pra një sër elementesh të cilat mos të shërbejnë si burim, pra një varezë e cila miratohet nga pushteti vendor në bashkëpunim me edhe me shërbimin veterinar. Edhe në fakt rastin e fjalë na ndodhi përballë një situatë në të cilën kanë shkuar kafshët mirë këto dy ditë. Ervin, po pse nuk përdoret cilat shpesh kjo procedura e dërgimit të këtyre shpendëve të ngordhura në këto fabrika që përpunojnë, sepse ka kosto më të lartë? Jo, nuk ka kosto më të lartë, mua më duhet më shumë një pasi profesionale institucionin që e kanë varësit drejt për së drejt i menagjimin e kadavrave, më duhet më shumë një burokraci e cila, si thonë, është gjë më të thjeshtë për të agroposur, absolutisht, kur flasim për infekcione, dhe kur flasim për dëme që shkojnë deri në 5 apo 10 milion euro, unë nuk e di se sa mund të shkoj për të qenë një krematorium, apo për të qenë një fabrikë të përpunimit të mbetjeve, apo të trajtimit termikisht të tyre, kostova. Në fakt, po të marim në konsiderat, edhe si pas OIS, Organizatës Botërore të Shëndetit Kafshëve, apo dhe manualeve të ndryshme veterinare, ekziston mundësia që jo vetëm groposja, po ka dhe format të tjera, si që është djegja e cila, si thonë, kryen këtë proces të eliminimit të kafshëve. Po mirë, po djegja ndoshta bëhet për masive më të vogla, jo... Apo e kam gabim? Kur flasim djegje, flasim edhe për përpunimin në impiante të caktuar. Kur flasim vetëm djegje në natyrë. E kuptoj. Ervin Resulli. Ka qenë një zgjedhje shërbimi veterinar dhe nuk e di pse kanë zgjedhur këtë mënyrë kur ndërkohë kanë pasur edhe varrez. Do ta zbuloj me kalimin e kohës pse ka zgjedhur këtë mënyrë. Mbetet për të parë se cila do të jenë zhvillimet. Duke ju drejtuar thjesht informacion edhe për televizionin. Po ne kemi duke hartuar një padi për sa i përket këtë rasti, cili në fakt kemi shpritur dhe kemi shprehur për Ministrinë e Bujqësisë, për Autoritetin Kombëtar të Veterinarisë, për Institutin e Sigurisë Ushqimore dhe Veterinarisë dhe gjithë entitetet e tjera shtetërore të cilat me veprimet apo mosveprimet e tyre ka sjell pasoja qoftë ekonomike, qoftë paniku apo dhe rreziku për shëndetin e konsumatorit. Po, në lidhje me këtë edhe Prokuroria e Durrësit nisi hetimet për kompanitë dhe për autoritetet për këto veprime apo mosveprime. Në fakt ne kemi pritur që të dalë në një, domethënë të distancohej nga ato institucione në të cilat në fakt me dëshirë apo me panjohuritë e tyre kanë lënë që situata të precipitojë. Në këtë, po me sa duket, ministre nuk e ka vullnetin dhe si duket është bërë palë edhe me institucionet e tjera të varësisë, për të cilat presim që organet e drejtësisë më sëndaj të parën të vërtetë. E, kuptoj. Ervin Resulli, shumë faleminderit që ishe në këtë ndërhyrje në ABC Live, faleminderit që gjen gjithnjë kohën, kudo që mund të ndodhesh, për të shfaqur problematika të tilla apo edhe për të dhënë gjykimin tënd në lidhje me këtë çështje. Të përshëndes dhe duroj punë sa më të mbarë. Faleminderit ju për misionin e informimit. Ju përshëndes. Faleminderit. Dërgo dashur miq, përfundojmë ABC Live për ditën e sotme. Ju rikujtoj se për çfarë u diskutuar për gjatë këtij 3 orshi dhe për çdo informacion të fundit, ju mjafton klikoni në faqen abcnews.al. Ju përshëndes, ju lëshoj takim ditën e nesërme në orën 11:00. Deri atëherë, miropafshim. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.